Fermerët i përdorin stimulantët apo hormonet për të nxitur zhvillimin e shpejt apo pjekjen e perimeve në mënyrë artificiale. Specialistët e bujqësisë thonë se nuk ka asnjë mënyrë tjetër për të siguruar domate apo speca edhe në mes të dimrit. Serat janë një industri e bujqësisë me çati. Dhe jo pa çati siç është bujqësia në fushë. Për këtë janë krijuar që të japin prodhim më të hershëm se i fushës. Nëse është jashtë sezonit, atëherë do përdoren kimikate që ato të rriten. Nxitja është që ti lyesh me një substancë, zakonisht acetilen, i cili shndrohet brenda bimës në etilen dhe ai i jep skuqjet më njëhershme, por e papjekur akoma brenda. Cilat janë pasojat shëndetësore që mund të shkaktojnë konsumatorit? Çdo gjë që nxitet është e dëmshme për organizmin. Të gjitha ushqimet, edhe shkenca e ka të provuar që të shfaqen simptomat e kancerit, kanë filluar që 10 vjet përpara. Sëmundjet e arteriosklerozës apo të tensionit të gjakut që në mosha 11 deri 19 vjeç. Nga se vijnë? Nga ushqimet që janë të ngarkuara me kimikate që dalin sa më shpejt në treg. Konsumatorët u ankuan vjet pasi në shumë raste shalqini ishte i pangrënshëm sepse ngjante më shumë si kungull. Për ekspertin e sigurisë ushqimore nuk është problem kryqëzimi i shalqinit, por dalja e tij në treg shumë para kohe. Pasi një produkt totalisht jashtë sezonit është jo vetëm pa vlerat e tij ushqyese, por ka në përbërje kimikate dhe pesticide që janë të dëmshme. Shalqiri është i shartuar me kungull. Konsumatori duhet ta di dhe ai të zgjedh, e do apo nuk e do. Njësoj si portokalli që është i shartuar me sheg dhe konsumatori zgjedh ta marrë apo mos ta marrë. Shalqiri kohën e ka në fund korrikull dhe me gusht. Për mua është domethënë e pamundur që shalqirit dalin kohën e qeshive. Çfarë mendoni se duhet bërë konkretisht për të vendosur standarde në cilësinë e prodhimeve bujqësore vendase? Duhet riorganizuar kontrolli agronomik dhe veterinar, pavarësisht se po flasim për fruta e perimet, duhet riorganizuar dhe duhet forcuar në mënyrë që kontrolli të bëhet ashtu siç thotë dhe Bashkimi Evropian nga fusha deri në tavolin. Nuk mund të gjurmosh produktin në industri apo në treg kur nuk di se nga vjen. Edhe këtu duhet etiketimi i produktit.